Një pjesë e madhe e banorëve të fshatit Sheqera se kanë të pamundur të shkojnë pranë tokave të tyre bujqësore për të kryer shërbimet e nevojshme. Kjo pasi rruga e parcelave që të çon në disa prej tokave është e mbushur me baltë dhe gropa me ujë, të cilat e bëjnë të pamundur kalimin edhe me kuaj, edhe me mjetet e larta bujqësore, por edhe më këmbë. Banorët tregojnë se në këtë situatë kanë të vështirë të kryejnë shërbimet e duhura për të mbjellat e tyre, duke kërkuar ndihmën e bashkisë për ndërhyrje. Skalon dot, tash është qirua kanali. Kanë edhe të rëdhejnë, të shirë bërë një balë të ndyrë, atje me 10 orat nuk kalojnë dhëtë, pale rabat. Kam rënë dyrë kanal të në, atë kanal të ndëja, me kaltë. Se do një të kaloni, ku shkoni këtu? Kam tokën këtu, të shirë të shirë një plej, lope, një gjaj, si edhe shkarkoja ati e plejon. Unë kalë kutët kuta e të plejon. E do të drëmë dhe shirë në tokë, atë e tharës, e kam ati, kam bilë grurë. Sa ko ka këshu? Po ka tërkorn, kjo nuk e, se zhvendor që në kone, që ku ka kone monizmit. Tashtë ne kërkojnë të vjetë dorë të ashtrojnë. Ti interesuar pranë administratorit e njësis Vreshtas, Qezar Bezati, a je pranon problemin duke u shprehur se shqetsimi banorve është i drejt dhe bashkia do të ndërhy për sistemimin dhe çakullimin e rrugve dhe urave në këtë zonë, sa po të vi pranë vera, pasi në këtë kohë ndërhyrja është e pamundur. Shqetsimi banorve të Sheqerasit është i drejt, ne jemi ndjeni si njësi administrative dhe si bashki, bëhet fjalë në blokun 41 që emërtojnë banorët. Ne jemi në, është vazhdimi fazës së të dytë, faza e dytë që po flasim. Faza e parë ishte sistemim çakullimi i rrugës përgjatë kolektorit Sovjanit që nga Vreshasi në drejtim të Sovjanit dhe faza e dytë që po them nga Sovjani në drejtim të Sheqerasit. Dhe kjo pjesë që nuk është vazhduar të përfundojë, do mbet fjalë tani nga pranvera me hapjen e kohës, do fillojmë dhe çakullimin e rrugës dhe sistemimin e tyre urave lidhse për çdo parcelë.